duhet na dëgjuar se kush janë shqetësimet tona për reformën. Po, me sa duket zoti Koreshi ka gjetur një mënyrë të veçantë për të shkuar sot në parlament, ta dëgjojmë pak. Like nga fermerët e Myzeqes, drejtuar Qivirris, po në veçanti ministres së bujqësisë, që u premtoi dhe u kërkoi të gjithëve që të bëj të mbjellin grujë edhe në prill, më thënë, këto gjëra që ndodhin, në pamundësi për të ardhe me shalqim, për ndoshta javës tjetër, sot për ju sjellë grurin, me që i morën votën, ja futën pak në të shmim, sepse si që dini, gjithë fermerët e grurit, jo vetëm që s'ka marrë si subvencion, ato 300.000 lekë për hektar, jo vetëm që s'morën naftë, përveç se ata që ishi patronazhist, por sot në bursë, se do vazhdo në gjenjen këtu do thonë që shikoj se ai kanë fajn tregtarët që ja marrin me 27 apo 25, ndërkohë që në bursë është me 22 dollar kuintali. Ndaj që i themi bejthirrje qeverisë në këtë mënyrë simbolike, të gjithë njerëzit kanë dalë me humbje. Të gjithë fermerët e Myzeqes kanë dalë me humbje dhe presin nga kjo farë qivirrie me që i mori votat, t'u japin e kokër lekun në subvencion të gjithë. Faleminderit.